Kam shkruajt mesazh zotrish. Cilët? Edi Ramës. Dhe? Cila ka qenë përgjigja? Apo nuk të ka këtë? Përgjigje fare. E kam këtu në celular. Çfarë i ke shkruar kryeministrit Edi Rama? Kërkoj suksesin me fjalë për fitoren, por duke kthy kokën mrapa se ne që të votojmë, ne kemi dhe halle. Kam nevojë për bonus qeraje, një. Për kredit butë, dy. Ose shtëpi sociale. Asnjë lloj përgjigje. Ke fëmijë? Kam dy, qënë e gotë. Qënë i kanë punon një e këtu njërën jashtë shtetit. Në forcat e vete. Në Itali, në Gjermani, kam punon. To nuk të shëfë një mësy. Gota punon në fabrikë. Putës, italian, me 300 mil lek. Tha, do t'i ngrejmë rogët se shëngit, e janë mashtrime, nuk janë vërteta. Ku si ngriti para votimeve, nuk i ngrejmë maj. E janë mashtrus. Që ke janë velia e me radhë. Po nuk i besoj. Për se votove? Ke votuar? Ka votu për kriminele. Për Edi Rama ka votu. Po pse? Pse? Po këto tjetër për qanë. 100 votoj. S'kam besim, as ke një. Pra shkaku i do më thënë humbjes së zgjedhjeve nga Partia Demokratike është përçarje brenda partisë? Përçarje, s'kam besim. Aski një, edhe këto s'kam besim. Për kryeministrin Edi Rama the që është kriminel, pse ke këto mendim? Po nuk zbaton ato kërkesat e popullit. Kjo është, i pari është e envelia, se i kam bëjt edhe në kërë. Edhe këtë dojtore e që i konë vetë. Jo, po ti së të konë thë se je pensionist. Tu po qaj, po thë e në tri pa shpi, tri jashtë, mas mendimi të atë. Kjo është. Aje është i zoti që mullon shpi. Aje është i zoti.